Të shkruarit është kthyer në terapinë e saj që kur humbi bashkëshortin Ismail Kadere. E kalon pas atë kohë kur e identifikonte veten me dëshirë, thjesht si gruaja e shkrimtarit të madh dhe i është kthyer pasionit të vjetër. Në këtë panajir, Elena Kadere vjen me librin e sapo botuar Kriminali nga Kadizi, një libër që vjen në ciklin e shtëpisë botuese Unufri, ashtu si dhe librat e bashkëshortit të ndjer. Në kësaj periudhe bashkë me botuesin jemi munduar që disa libra me tregime që unë kam ndër vite, të zgjidhim më të mirat e tyre dhe t'i botonim në një vëllim të vetëm për panajër dhe buja. Mirë po ngjarjet që ndodhën me Ismailin nuk më dhanë mundësi, nuk isha e përqendruar, nuk isha kohën e duhur. Atëherë kam një blog me shënime që mbaj tema të ndryshme. Ka pa dy tema dhe thash për të hequr mendjen dhe si një terapi për shpirtin tim, mora të shkruaj këto dy tregime. Do të thonë janë tani të tetorit, tetor në dorë. Nëse dikur e kryente me përpikëri rolin e bashkëshorte së një shkrimtari të madh, sot ajo ka përgjegjësinë të jetë vetë syri që vëzhgon dhe kontrollon punën e saj. Unë isha, si thua, admiratorja e shkrimeve të tij që nga mosha shumë e vogël, që gjimnaziste dhe deri në fund. Kështu që mundohesha që të isha prezente për të si një ndihmëse. Dhe punën time krijuese e kisha lënë pas dore, nuk jam marrë me të, ja gjithë kohën ja kam kushtuar ati. Tani për herë të parë, unë ndodha përballë kësaj situate që ai s'është, sepse çdo gjë që unë kam shkruar ishte pa e lexuar, ai nuk e çoja në shtyp, dhe çdo vërejtje që bënda që diskutohesha e hiqja për një herë, nuk e çoja në shtyp. Tani për herë të parë, kësaj gjë duhet i përgjigjesha vetë. Do të thënë vlen apo nuk vlen gjë. Ndërkohë, Elena Kadare bën me dije se do të vijojë të shkruaj dhe me shumë gjas, shumë shpejt, do të vijë me një tjetër botim për lexuesit.